Por, të kalojnë të elementit tjetër, që është sasia e madhe ndërtimeve. Tirana, në 6 vitet e fundit, ka pasur një bum të jashtëzakonshëm me leje ndërtimi. Si që shikoni nga tabela në ekran, nga viti 2017, deri në gjysmën e parë të vitit 2022, pra kujdes, jo gjithë 2022, vetëm gjysmën e parë, për të dhënë edhe gjithë 2022, do të referojmë pak më vonë. Në Tiran janë dhënë rreth 6.5 milion metër katror leje ndërtimi. 75-80% e të cilave janë leje rezidenciale banimi. Që do të thotë që për rezidenca janë dhënë diku tek 4.85 milion metra katror në 5 vjet. Ky është një rekord historik. Tani, që ta kuptojmë, si që thamë edhe më lartë, sasia e leve të ndërtimit që jepen për qendra rezidenciale banimi apo për rezidenca biznesi, natyrisht do të duhet të varet nga rritja e numrit të popullsisë në pjesën më të madhe të saj. Pra, sa rritet popullësia, aq rritet edhe apartamentet. Se ata që janë e kanë një tashmë, një apartament dhe kalimi nga qera në blerë apartamenti zëvendësohet gjatë gjithë kohës. Banka e Shqipërisë në raportet e saj përcakton që në 100 persona që janë pa shtëpi, pra që jetojnë me qera, vetëm 10-15% prej tyre në varësi të kohës planifikojnë blerjen e një shtëpie. Pra nga 100 persona që janë pa shtëpi, në një vit të caktuar vetëm 10-15% prej tyre planifikojnë të blejnë një shtëpi. Por edhe kjo nuk korespondon realisht me nevojën për shtëpi të reja të ndërtuara, pasi në një vend me emigracion të lartë syni, ka dhe një koeficient të rënës për shkak të shtëpive që lirohen nga ato familje që vendosin të ikin në emigracion. Pra, jo detyrimisht duhem shtëpi të reja, sepse për këtë arsye nevoja për shtëpi të reja të ndërtuara është edhe më e ulët se mund të blesh dhe të përdorura. E duke i agreguar të gjithë këta element, dalim në përfundimin që Tirana të plotësoj kërkesën për gjithë këto metra katror ndërtim, që janë dhënë, që janë si leje, do të duhet të ishte rritur me 1.3 milion njerëz në vetëm 5 vjet. Pra, duke